Vedosi vllati. Rofsh, rofsh ti, rofsh njerë. Faleminderit shumë. Woo! Usë të dhash tortë, hajde atë qikë tortë, se kam da të lindjet. Hatë japjet. Hapu dhe. Unë së këndova shumë urime për ty për muan. Prit, më falë se sa ta bej se është të radit e diti. Shumë urime për ty muan. Shumë urime për ty muan. Shumë urime për ty muan. Shumë tuje, tuje, po, latë e dhe. Nuk e diti këte, eh? Skagje, ik, skagje. Iko, la, skagje, rofë që më erdhe ti mua njërë. Faleminderit. Ore, su fikë sa mirë. Në regullë. Në shi, ku shqara ka sjellë këtu njërë? Kam da të lidje, në zotë, që është kjo? Karamelere, ka që e madhe? Ku shë? Gja Lazi, që ka prur kërë? Sa më pas ka marë mali, apo së që ka dhe lule vogël? Rofshë, Gja Lazi, rofshë. U po që sufikare, qa pas ka gjokshë? Ashuri, nashi, qa është kjo tjetra? Që ka një pako. Pako nga, apu dhe, Feleza. Pas ka dërguar pako Feleza. Qa ka sjell tjetër? Pas ka dhe një letër. O, zoti mas, vazhdojnë me Grekon kjo qelpsira, do të reguloj me mua, nashi, qa shkruan këtu. Nas i dashur, qame, si t'kam motra ty. Qame, t'kam dërguar një pako, e pas për muan esh, o zot, jam njëri që falë, qa të bej, më ka dërguar pako. Ma qënë do të motra ime në qytet studenti, ma qënë... Ik me ikti, usta dola do ty do mere me motrën të andeu, ik me gjena i tjetër aty. Kjo që është kjo? Kush është? Na kja, që po, që është vla i, që ma ka sjell në Amerika, që më ka sjell? Që është kjo? Autopolon. Qyshe autopolan pakshurë, pa ma një të fënërë, që ngelli bua la që lu madhjerë, pas ka tërguar dhe një letërë, që thotërë. Esh bua la komplete, tërgojmë pa ma një të fënë këte. Ja ta tërgojmë që a që thotë. I dashur në Sibije, që bere për të berë ti, më ka marë mali për të marë. Si ma kalon ande për të kaluar ti. Ere, folër se më zuri e luma lëri këto. Ere, mire, vlajt ka sjell për datë lindje një mendje të përndritur. Mendje të përndritur. Mendje mblja vete si e bolla, se une kam fringo, qyryk. Dale, dale o nas mos shaj. Qare? Vla të kam dhe gjop se do lëviz kam pun. Të kam sjell një inteligencë artificialet që mos lodhe shumë. Po se sjellje do të naturalet i, dhe sjellje këshu. E, u do mere me ty unë ashinas. Ta kam programuar e ke gati vetëm gjit e foli. Qa i ke tyre? Qishtë nga se, qa është kjërën? The Bluetooth device is connected successfully. Kush foli? Përshëndetje, Nasi. Kush është? Unë jam ajo. Ajo kush me? Inteligenca artificiale. Po që ati rashundu, apo more vetë?
Haha, dhe më kishte të naqa që ke humor. Bravo! E kështu jam drequr. Treq, përdoret si një formë mallkimi. Si për shembull, u zemërua, kajnat, është tërbuar, e të tjerë. A doni më fjalë të tjera ku mund të përdoret fjala dreq? E dreqo punë, re. E dreqo punë, ka kuptimin. Ka kuptimin, lere, se këta e diu, më mathua, e di shumë mirë, se dreqin a mori, po lere, lere. Po shumë mirë atëherë. Për çfar tjetër ke nevoj? Për qas kam nevoj, na t'ja njës, thuaj. Nga të duash, unë të përgjigjem për gjithë shka. Qysh për gjithë shka, me? Për gjithë shka, gjithë shka? Po, po, gjithë shka. A. E. Po mirë, me qenë se përgjigjesh për gjithë shka, mi pagon do drita uj? Urdëro? Janar shkurt. Nuk po ju kuptoj. Normal s'kuptoj se u fut leku në mes, nuk kuptoj. U fut leku në mes. Zakonisht leku mund të futet në xhep ose në portofol dhe pastaj në xhep. Ju keni dhe opsionin të fusni në bank. Se ku i fut ke dike mirë zotrote. Po, kena i mua bet tjetër, po lere këte. Po, për çfarë do që të flasim? Për qa, po shemë, na jeti. Unë jam nga gjithë kund dhe nga asë kund. Do biqe? You need to be more specific in this case. Is it possible, Mr. Nasi? A qëke nge një ti që? Qëke nge një ti? Qëfar do me thënë? Qëke nge një ti është... Jam unë këtu? Jeti... Ku jeti? Unë jam këtu, pranë teje. Pranë meje? Po... Flasim do të në kamera? Lasim...